Rudina, magjestarin, niset me pushime në Turqia dhe i ndodhë qudia. Moderatorja shumë e dashur për publikun, Rudina Magjistari ka nisur pushimet pas një sezonit të lotshëm në emisionin e saj. Rudina ka zgjedhur këtë verë të pushoj jashtë vendit, konkretisht në Turqi, ndër vendet e pakta të cilat ka hapur kufit me Shqipërinë. Përmes disa postimeve në Instagram, modelja tregon se është çuditur kur ka parë situatën në aeroportin Nën Teresa. Ajo filmon numrin e madh të shqiptarve që kullthonin drejt shtetit turk dhe me sa duket nuk janë ndikuar as pa nga periudha e pandemijës. Në një prej postimeve, Rudina shfaqet me mask duke zbatuar kështu rregullat dhe masa. Ja që fa shkruan ajo, mendoja se ishin shumë me pak ata që u thoni në këtë periud, dhe kuriozitetin në këtë fluturim të parë është i madh, shkruan Rudina. Në normalitetin e ri, duhet të mësojmë të jetojmë me kushtet e reja dhe thjesht të jemi të kujdesshëm për veten, shkruan moderatorja në një tjetër postim. Ky është autobuzi i dytë, teksa duken shumë shqiptarë të cilët janë të ngjeshur me njëri tjetrin. Hapja e kufive ka qenë një problem i madh për shtetasit shqiptar, të cilët kanë të afërm në shumë shtetet e Europës dhe botës, dhe duket se vendimi i Bashkimit Evropian për mbylljen e kufive deri në fillim të gushtit për një njoftim të dytë i ka bllokuar shqiptarët, të cilët i mundësi zgjedhje shohin vetëm disa shtete të cilët e kanë lejuar fluturimin kundrejt Shqipërisë dhe Kosovës. Shkak ka qenë numri shumë i lartë i personave të infektuar me koronavirus në 14 ditën e fundit, ndërkohë që Rudina Magjistari mësohet se ka shkuar në këto pushime me bashortin e saj Xhavit Bajramin, ish kampion të kickboxit dhe një njeri mjaft i famshëm. Dyshja publikoi vetëm pak vite më parë lidhjen e tyre të cilën e kanë mbajtur sekrete për shumë vite. Rudina dhe Xhaviti u njohën teksa Rudina e kishte ftuar bashortin e sotëm në një nga puntatat e emisionit e saj, dhe që aty sipas Rudinës nisi edhe historia e tyre. Lidhja e dyshës tashmë është e konsoliduar dhe po shijojnë pushimet në Turqi.